Situata e paqëndrueshme e modit vazhdon të shoqëroj gjithë qarkun e Durrësit. Si pasojë rreshjeve intensive të shiut, shoqëruar me erë dhe stui, ka bërë që në port të ketë vonesa si në nisje ashtu dhe në mbritjen e tragedeve. Mëngjesin e sotëm, dy tragedet e linjës përkatësisht bari Durrës janë akostuar në terminalin e tragedeve, Rigel 3 në orën 06:45, G në V Blu në orën 07:25. Sipas APD, autoritetet janë në monitorim të vazhdueshëm të situatës dhe çdo zhvillim do të bëhet me dije në orët në vijim. Nga ana tjetër, në rrugët e qytetit ka vazhduar të ketë prezencë ujë si pasojë e përmbytjeve të shkaktuara një ditë më parë. Nga ana tjetër, bashkia bën dije se të gjitha kapacitetet si dhe stafet e emergjencave janë në punë intensive për të mbajtur në gatishmëri infrastrukturën kulluese. Jemi në komunikim të vazhdueshëm jo vetëm me grupet që punojnë në teren, por edhe me banorët e zonave të rrezikuara. Jemi të angazhuar maksimalisht dhe janë marrë të gjitha masat për menaxhimin e situatës nëse do të ketë problematika, bën me dije bashkia.